Ka pasur sot një lajmë në fakt, që mua m'ka ka të regjur vëmëndjen, duke qënë se jemi në, në këtë qështjen e fushatës dhe kush janë kandidatet e vërtet të opozitës dhe kush janë kandidatet fake të opozitës, nëse mundi cilësojmë kështu. Në vaune dhejës mua më ka bërë përshtypje gjatë ditës së sotme, që Gazment Bardi, që është Dejuro, juro sekretari për gjithë shumë i partijës demokratike, kam bledhur grupin e kshiltarve që garojnë me siglën e partijës demokratike, dhe në asë një moment nuk ka përmëndur kandidaten për kretarët bashkisë në vaunë e desë që garon me siglin e Partisë Demokratike, por ka folur për një mbështetje të Partisë Demokratike për këshiltarët dhe mbështetjen e një kandidati të përbashkët, dhe kjo është retorika që de facto, Zoti Bardi, letën në kuptuar, që mbështet kandidatin e koalicionit bashkë fitojmë zek fila. Pra edhe brënda uh, atyre deputetve apo mështetësve të partizë demokratike që janë brënda godinës së rrethë partizë demokratike, ne dim që ka... Po mirë, ne atë të gjitha ta që vëronë edhe të dalë dal nga kandidatët e se... primareve janë demokratë dhe Zotit Zefila ka qënë njëndër deputetët uh, të, të lidhur fort me grupimin e Zotit Alibea. Ne kemi parë kohët fundit më pas, zori. pati edhe, edhe tërheqen... Po kjo rëzonë gjithë retorikën e Zotit Alibe, për, për prandaj nisa. Po asim, nëse ne kemi Zotin Bardi që mbështet Zef Hilën në vaun e dejes, kemi uh, Zotin Koreshi që mbështet hapur kandidatët e koalicionit bashkëfitojmë në Divjak dhe në Lushnje. Da Sula që mbështet kandidatët e koalicionit bashkëfitojmë në uh, Belsh dhe në, uh, në Peqin. E kështu me radhë, po thuaj se uh, dhurata të shupi që mbështet koalicionin uh, në, në Dibër dhe në Klos. Pra, po thuaj se gjithë deputetet në zonat e tyre mbështesin kandidatët e dal nga koalicioni bashkë fitojmë dhe janë deputet të cilët unë mund të nëmroj me gjishtat e një dore, të cilët mbështesin bështesin kandidatët dhe fushatën që është duke bërë zoti, zoti Ali Bej. Si tiran, po edhe në ato pak bashki ku kandidon për kretar bashki. Altin, me ndonë se do ndryshojnë balancat pas 14 majt, pra letë supozojmë se uh, koalicioni bashkë pitojmë kandidatët e primareve të zotit Berisha do jenë uh, fitues në raport me grupimin tjetër, flasim gjithmonë, do të ketë ndryshime, balancash nga ana e deputetve që më bështesin Ali Bejajn, rekrutime në thojnë za kalime nga njëri grup të këtjetëri, si kemi parë uh, shpesh kohët e fundit? Kjo po ndodhë në përdiqë për të shofim, ka qënë dhe qëllimi dhe të vete i Zotit Berisha dhe i atyri që janë realisht themi demokratët e këti vëndi, që uh, mos këtë pas, mos kishte kishtë në përqarjen vetë vete në partinë demokratike, për shkak se për i bëhet një dëmë shumë i madhë, uh, për i të sopëzoj, do më elektoratin, do nëse pjesa e në madhe elektoratit ju e dini fare mirë për këtë voton dhe më bështetet si Fakti është që do e kuptojnë pas zjedhjeve që Realisht, Partia Demokratike nuk është ajo që ka vullun fir, edhe logon të dhënë të themi në tavolin nga një nga një gjukat. Dhe për momentin është akoma në shqyrtim gjysor gjëja. Për se janë një registruar, exakt, jemi në shqyrtim gjysor në koma. Fakti është i tilë që e, grupimi i Alibeajt, ashtu si shtadhe arditi, e, disa deputet që mund të numërojnë dhe në gishtet e një dore, po mbështesin e, ata që kanë dalë nga primaret. Do të kishim bështetur pas një lojë ezitimi të gjithë, ata që kanë dal nga një nga një nga sistemet më demokratike në botë, si që janë primare, që votohet për më të mirin dhe fiton më i miri. Nërko që nuk ishin në këti mendimi, ishin interesat e tjera disa Mjër, nga ta. Mirë, nuk u gjithë dakortësia, se tentativa pati. Po dakortësi mund të quet, mos gjithë dakortësis, po faktisht s'ka ka pasu vullnet për të gjetur dakortësia nga ata. Tentativa kanë qënë, vetëm sa për të bërë lajmë në tentativ, se tentativa më të më kanë qënë nga grupimi Zotit Berisha se interesi më të madhë e ka në ta që janë afer Zotit Berisha, përshka këse janë vërtet, realisht, demokratët e këti vëndi, dhe janë ata që elektorati do që të jenë në kryet të partis, dhe jo disa personat tjera, të cilët, të cilët i bëjt qok në përdit shmëri nga, nga sistemi shqiptarë të temi.